gjithë pro, asnjë kundër, miratohen pari. Majoranca dhe opozita bën bashkë votat për të miratuar në kuvend projekt ligjin për ratifikimin e marrëveshjes mes Shqipërisë dhe Mbretërisë së Madhe e Irlandës së Veriut për ekstradimin. Marrëveshja vjen pas kërkesave të vazhdueshme të shtetit anglez për ekstradimin e shtetasve shqiptar që kanë kryer vepra penale në Britani dhe anasjelltas. Ministria e Drejtësisë Etilde Gjona i tha se marrëveshja do të ketë efekt edhe në forcimin e marrëdhënieve mes dy vendeve. Që kjo marrëveshje ka si qëllim që të japi rrugë ekstradimit atyre shtetasve shqiptar të cilët kryejnë një vepër penale në Mbretërinë e Bashkuar të Britanisë së Madhe dhe Irlandës së Veriut dhe njëkohësisht anasjelltas me duke respektuar parimin e reciprocitetit. Edhe pse dhanë votën e tyre pro, deputetët e Partisë Demokratike nuk kursyen akuzat ndaj qeverisë për përmasat që ka marrë krimi nga shqiptarët nëpër botë. Grupet e krimit organizuar shqiptar janë të përfshira në trafikimin e drogave, kryesisht të kokainës brenda territorit të Mbretërisë së Bashkuar. Mjafton kjo për të kuptuar se kush janë nxitur imazhin Shqipërisë. Se përse gjenerohet nga ky vend një fenomen i tillë kriminal për të eksportuar në Europë. Është fuqizuar krimi në Britani, ka qenë top 5, edhe ka qenë në vend parë në Hollandë dhe vende të tjera, sepse Shqipëria u bë kolumbi. Krimi fuqizohet nga rënjët. Për çfarë për Shqipëria? Shqipëria u mbodhi gjitha me kanatin. Marrëveshja e miratuar në kuvend do t'i kaloj për miratim parlamentit shqiptar në seancën plenare të radhës.